pa aktivitete të mëdha festive për shkak të situatave të COVID-19. Shkollat ndryshe në Durrës, si kudo në të gjithë vendin, mbyllin mësimin për vitin 2020 për të rinisur sërisht më 11 janar. Por shkolla ndryshe Neim Babameto ka vendosur që në një aktivitet mjaft reduktuar dhe organizuar brenda rregullave dhe protokolleve anti-COVID, të urojnë nxënësit, stafin e mësuesve, por dhe prindrit që po I qëndrojnë afër fëmijëve në një proces mësimor mjaft të vështirë. Me rastin e festave të fundvitit në këtë shkollë është zhvilluar një aktivitet me ekspozit nga punimet e kryera nga vetë nxënësit, si dhe jashtëpërndar dhurata për fëmijët me aftësi ndryshe. Në bashkëpunim me World Vision, kjo shkollë ka vendosur që të gëzoj pikërisht ata që kanë nevojë për më shumë dashuri dhe vëmendje. Drejtori I shkollës Xhevdet Hoxholli u shpreh se do donte që dhurata të kishte për gjithë fëmijët, por sot ato shkuan për fëmijët që kishin përgatitje më të mirë gjatë këtij viti. Ndanim sa më shumë dhurata e vitit, por kemë menduar që këtë vit dhe janë e dhurata simbolike në zënëse që kam punuar më shumë, që janë përpjekur me gjitha forcat e mundësit pavarësisht nga kushtet që kemi. Drejtori I shkollës uroi gjithë stafin, nxënësit dhe prindrit për festa të gëzuara. Urojmë suksese, festa të gëzuar bashkë me prindrit dhe bashkëpunimin me shkollën dhe me ju ta kemi në nivelet sa më të larta. Me qëllim që këta fëmijë jo vetëm të ndihen të sigurt, të mbështetur, dhe të jenë të gëzuar gjatë gjithë kohës. Pas pushimeve të fundvitit, shkollat do të rifillojnë sërish në 11 janar.